Doi, më ketë si Miloševiqi. Më ketë si Miloševiqi. Urojmë që ti atë datë sa më e shpejt dhe të përfundoj gjithçka tërë kjo agresion dhe tërë kjo të lëviqë, po synon të ashpërndoj gjithandej, por ju thatë se situata është e qetë aktualisht stabile, kushtimisht për t'ju parafrazuar sakt, por sa është rreziku për eskalim në nivele më të larta duke pa fragilitetin e tërë teme ndjeshmërinë që ka edhe tereni i Ballkanit, por natyrisht fokusi tek veriu i Kosovës si problematik tani sa kohë që nga pas lufta. Problematik sigurisht po, veriu i Kosovës është një ndër pikat më të ndjeshme në Evropë për momentin, sepse aty e kanë gjetur terenin e përshtatshëm ndoshta dy dekadat e fundit edhe bandat e ndryshme, siç po i shohim në këto në përqizime, bandat të ndryshme të dirigjuara direkt nga shteti i Serbis apo nga prezidenti i Serbis dhe nga shërbimet sekrete dhe ushtria e Serbis. Prat, gjithmonë do të kemi ndërmend që në verin e Kosovës mund të ketë incidente atëherë kur Vučićit apo Putinit i konvenon. Në momentin që aty ne ju duhet, sigurisht do të ketë trazira dhe probleme në verin e Kosovës, si që pa. Ne kemi një foto të postimit tim që ju kam dërguar, po, që ka qenë edhe i paralajmëruar, po nëse mund të shohim. Është kur ka dalë ai artikulli në New York Times. Para se del, po, para se del, Instituti Octopus, të cilin e udhëhequn, në vazhdimësi ka po raportuar për të bëmat e Vučićit dhe ndërlidhjen e tij me krimin e organizuar në Serbi, Kosovë dhe Gjetiu. Por kjo postim në Facebook tregon që është me datën 4 maj, tregon që Vučići drejt për së drejti e urdhëron Radojčićin, ushtarin e vetë apo qenin e vetë të luftës, të filloj trazirat në verjun e Kosovës. Këtë informacione kemi siguru, ja, kjo është. Këtë informacion e kemi siguru nga bashkëpunëtorët tonë në Serbi, nga opozita sërbe. Pasi e artikull, jo se nuk janë ditë, por i dha Jehun më të madhe, kur del New York Times është e krejt buta. Po, ne me gjithat e jemi këtu disi më lokal. Po, më lokal. Kemi zërmat vogël. Po, që se sa thellë është i lidhur me krimin Vučić, por zhvillimi dramatik akti kriminal i shtetit sërbë është natyrisht tek kidnapimi i tre policëve. Si e keni pa ju këtë zhvillim, pra janë këta tre policët që u prezentuan këto pamjet të lidhur, të pastaj sytë mbyllur e gjithçka tjetër të dearmatosur, ndërsa pastaj janë publikuar edhe detaje se ku ka ndonë zgjarja, pra shumë në thellësi të Kosovës. Si e keni pa ju tërë këtë zhvillim në brendit të Kosovës, që nuk është hera e parë që Serbia bën veprime të tilla, por natyrisht në këtë moment i jep një zjarr tër këtij zhvillimi. Tash mos të fokusohemi në ngjarjen e fundit, sepse kjo është një platformë e tërë e shtetit serb e ndihmuar nga sigurimi shtetëror i saj, ushtria e saj, policia e saj, por edhe nga agjentura e Rusisë.